Maturantët do t'japin 4 provimet e detyruara të maturës shtetërore përkatësisht në datat 1, 15 dhe 30 qershor. Specialisti Ministrisë Arsimit dhe Shkencës Ndriçim Mehmeti tregon se këtë vit është shkurtuar orari i provimeve të detyruara. Nëse një vit më parë maturantët kishin mundësi të zhvillonin provimet për 2 ore 30 minuta, tashmë ata do të kenë në dispozicion vetëm 2 orë. Risi e kësaj mature është gjithashtu heqja e sezonit të vjeshtës. Kemi për herë të parë heqjen e provimeve të vjeshtës për arsye se nuk ka më 2 provime të detyruara, po janë të katërta që jepen në mënyrë integrale. Pra, një maturant e quan të përfunduar shkollën mesme kur jep të katërta provime, 2 me zgjedhje dhe 2 që quhen me detyrim. Dhe vetëm në këtë mënyrë ai mund të marrë një diplomë të maturës shtetërore dhe të mund të jetë një kandidat potencial për institucionet e arsimit të lartë publik. Së fundmi dhe jo më pak e rëndësishme është fakti që do të kemi një shkurtim të orarit të provimeve të detyruara, të cilat nga 2 ore e gjysëm do të bëhen 2 orë. Datat janë përcaktuar. Në datat 1, 15 dhe 30 janë datat që është letërsia, matematika në datën 15 dhe provimet e zgjedhjes në datën 30. Për të reduktuar problemet dhe historitë e kurseve private, Ministria e Arsimit ka vendosur të kryen konsultimet paraprake. Mehmeti u bën thirrje prindërve dhe nxënësve të denoncojnë çdo rast nëse u bëhet presion për të ndjekur kurse private, apo nëse nuk u ofrohet shërbimi i këshillimit. Nxënësit tan, maturantët tan, të jenë sa më të përgatitur, të heqin çdo merak që mund të kenë, çdo mangësi që mund të kenë në përgatitjen e tyre, por së dyti për të shkurtuar sa të jetë e mundur dhe për të reduktuar atë histori që ne e dim të kurseve private ku prindrit paguajnë për një shërbim që ja ofron fare mirë vetë sistemi ynë arsimor. Ftoj të gjithë komunitetin e prindërve dhe të nxënësve të jenë të vëmendshëm dhe të denoncojnë çdo shkelje. Qoftë kur nuk u jepet shërbimi i ofruar për këshillimet e maturës shtetërore, kur nuk shohin grafikun e konsultimeve, kur u bëhet presion për të dhënë mësim privat, kur u duket se ka një procedurë të padrejtë, të ndihmojnë njëri tjetrin për të arritur një proces që është në ndihmë të maturantëve dhe vetëm të atyre. Specialisti i MASH siguron se do të merren masa të rrepta ndaj çdo kujt që prek procesin e maturës shtetërore. Po kështu Mehmeti tregon se pajisja e maturantëve me diplomën, e cila do të përmbajë të gjitha elementet e sigurisë, do të bëhet pas datës 25 korrik, pasi të jenë publikuar rezultatet e të katër provimeve të detyruara.